Nëse qytetarët janë dakord të përfshihen në projekte bashkëfinancimi për rregullimin e fasadave të pallateve ku banojnë, Bashkia e Shkodrës është e gatshme të angazhohet në këtë drejtim. Kjo është konfirmuar nga vetë kryebashkiake Voltan Ademi. Bëhet fjalë për godina që aktualisht janë private. Ne mund të angazhohemi në qoftë se banorët e Shkodrës e dëshirojnë këtë që fonde ti përdorin, pra që fonde për infrastrukturën e fasadave të mund të vendoset në partneritet me të gjitha ata që kanë në zotërim banesat e tyre. Kjo është mënyra se si mund të funksionojë. Sigurisht për rrugën Zogu I parë ne kemi bërë një projekt shumë të mirë, kemi aplikuar me këtë projekt, nuk kemi gjetur financimin dhe do të vijojmë me të njëjtin ritëm ashtu sikur se ne kemi menduar. Në përgjigje të interesimit të gazetarëve, Ademi foli edhe për anomalitë në trafikun dhe qarkullimin e automjeteve, duke ngarkuar me përgjithësi policinë rrugore. Ka probleme shumë të mëdha me qarkullimin rrugor. Ne kemi vërejtur nga pasur disa diskutime në fakt edhe me ish drejtorin dhe mbetet problem. Ne ka ditë që nuk I shohim fare, domethënë, dhe sigurisht Bashkia e Shkodrës do të ishte e gatshme ta merrte si përgjegjësi, por do duhet të kalojë gjithë policia rrugore në administrimin e Bashkisë Shkodër për ta bërë këtë shërbim. Por përveç problemeve që mund të ketë policia rrugore, qyteti I Shkodrës ka si skem qarkullimi akoma një plan të vitit 2000 që konsiderohet e tej kaluar. Ademi theksoi se është hartuar një studim për normalizimin e gjithanshëm të qarkullimit në Shkodër, por përveç pandemisë që pengoi zbatimin e tij, duhen edhe më shumë fonde për këtë ndryshim. Ka një studim për të, sigurisht do duhet ta kemi investime të qëndësishme. Deri më tani, aq më tepër në këtë periudhë kjo nuk ka qenë mundur nga Bashkia e Shkodrës dhe infrastruktura që do duhet të ndërtohet lidhet me rrugët e biçikletave apo edhe me kufizimin për lëvizjen. Ajo që po mendojmë tani është vendosja me tarifë, por nuk kemi thash edhe një herë në një kohë të duhur që të mund të vendosen tarifa të reja. Kjo nuk lejohet, nuk u lejua vjet para zgjedhjeve, nuk lejohet si mjet para zgjedhjeve dhe është edhe problem ligjor në këtë rast pavarësisht faktit që ne kemi një studim të tillë për ta bërë këtë. Është konsultuar me publikun, kuptohet që do të ketë kohën e vet, do të doj kohën e vet për të implementuar. Kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltan Ademi e ka shfrytzuar këtë kontakt me mediat që të bëjë thirrje qytetarëve për të kujdesur për mjediset publike, pasi akoma thyen stolet në lulishte, dëmtohet gjelbërimi, ndotet ambienti, dëmtohet ndriçimi publik e të tjerë.